Vlorat është tunë në 11 maj qelë zyrtarish sezonin turistik, ditë të cilën bashkia ka planifikuar një sër aktivitetesh kulturore që do të startojnë qytetin dhe do të kulmojnë në datën 11 me aktivitete të cilat fillojnë që nga ora 10 në sheshin e ri të skelës dhe përfundojnë të dielën në mëngjes. Pikërisht datën ditën e shtunë, datën 11 maj, siç e thatë edhe juve, bashkia e Vlorës ashtu sikurse edhe çdo vit tjetër ka përgatitur një sër aktivitetesh në mënyrë që atmosfera në qytet të jetë sa më e gëzueshme dhe të jetë pikërisht atmosfera që meriton Vlora në prag të çelit sezonit turistik veror. Do të jenë aktivitete të shumta dhe të shumëllojshme për të gjitha grupet mosha dhe të gjitha shijet. Pa haruar të shtojmë tu edhe fluturimet Albania Open, e cila është edicioni 8 tashmë që bëhet në qytetin tonë dhe që krijon patjetër një atmosferë dhe një adrenalinë të speciale për qytetin tonë. Edhe pse ende nuk është çelur zyrtari i sezonit turistik në qytetin e Vlorës, ditë më parë ka pasur dyndje të qytetarëve drejt plazhit, duke shfrytzuar edhe ditët e pushimit, blonjatët si dhe mjaft të ardhur nga qytete të ndryshme nga Kosova, Maqedonia, por edhe rrethet të cilët shijojnë plazhet ranore shkëmbore të detit jonë.